parku kombëtar i Butrintit është i pasuri kulturore e paluajtshme me vlera universale regjistruar në listën e trashëgimisë kulturore të UNESCO-s. Sipas konventës së trashëgimisë botërore të Parisit, përgjegjësia e ruajtjes dhe administrimit të pasurive që përbëjnë trashëgimi kulturore universale nuk mund të kalojë kurrësi në një organizëm shoqëror siç janë OJF-t, por ajo ngelet përgjegjësi e shtetit që kanë nënshkruar konventën. Ndërkohë që në asnjë rast nuk parashikohet që këto fondacione të kenë të drejtë administrimi me të gjitha tagrat të një pasurie të paluajtshme me vlerë të tillë si parku kombëtar i Butrintit, siç synohet de jure dhe de facto, të jepet përmes marrëveshjes së propozuar për miratim me ligjin nr. 50/2022. Shteti, nëse do të aplikojë këtë formë të re administrimi përmes një fondacioni të posaçëm, do duhet të ruante të palëkundur pozitën e tij dominuese në organe vendimmarrëse, në mënyrë të pakushtëzuar dhe për çështjet me rëndësi, të zotronte dhe të drejtën e vetos në funksion të ruajtjes interesit publik dhe përmbushjes së detyrimeve të konventës dhe respektimit të kushtetutës. Marrëveshja e lidhur dhe forma e zgjedhur e bashkëpunimit për administrimin e një pasurie me vlera kulturore universale duhet të bëhet në përputhje me përgjegjësitë shtetërore që angarkojnë kushtetuta dhe aktet ndërkombëtare me vizionin e së ardhmes pa kufi kohor për brezat që do të vinë e jo të fragmentarizuar në plane 10-vjeçare. Vlerësojmë se ky ligj cënon dispozita konkrete të kushtetutës dhe parimet kushtetuese të shtetit të së drejtës. Cënon parimet dhe vlerat universale që mbrohen që në preambullën e kushtetutës duke cënuar kësisoj drejt për drejt interesin publik shqiptar. Cënon konventën e Parisit dhe nuk është në harmoni me parimet e mbrojtura nga UNESCO. Bie ndesh me jurisprudencën e gjykatës kushtetuese. Praktika e ndjekur nga ekzekutivi dhe kuvendi i Shqipërisë rezulton se nuk ka realizuar dhe nuk ka siguruar mendimin e ekspertizës të pavarur vendase që ka njohuri të thelluar mbi parkun kombëtar të Butrintit në zonave dhe siteve arkeologjike të tij. Procedura e ndjekur nuk ka garantuar një proces të gjerë e thelluar të konsultim me publikun, duke sjellë kështu një produkt jo cilësor dhe i debat publik mbi këtë çështje. Shmang auditimin përmes institucionet pavarura kushtetuese të vërmëtarisë ekonomike financiare lidhur me të ardhurat që do të krijohen dhe mënyrën e përdorimit të tyre. Për shkak të mungesës së konsultimit gjithëpërfshirës, ky ligj është produkt i një procesi që ka shkelur rezolutën e datës 19 maj 2022 të miratuar nga Parlamenti Evropian. Si president i Republikës vlerësoj se në mbështetje të kushtetutës, si dhe të nenit 24 të rregullore së kuvendit, kjo çështje hyn pikrisht në llojin e atyre çështjeve të një rëndësie ekstremisht të veçantë, e cila kërkon kujdes të lartë nga organet shtetërore dhe për këtë Kuvendi i Shqipërisë duhet të miratojë dekretin e presidentit dhe të vlerësojë sugjerimin për ngritjen e një komisioni të posaçëm parlamentar, i cili përmes një procesi të gjerë dhe solid konsultimi e diskutimi të mund të prodhojë produktin më të mirë e përmes një dakordësie të gjerë të ofrojë brezave që vinë zgjidhjen më të mirë për parkun kombëtar të Butrintit dhe gjithë pasuritë të çdo lloj pjesë të tij. Faleminderit për vëmendjen dhe për durimin. Sqarimet janë edhe më të shtjelluara, edhe më konkrete dhe i keni edhe në webin zyrtar të presidencës.